Sa i kujtesh shumë, bravo. Dy mi ki prënë. Pas ke pas për veti, dy. Dy, ha? Vje shumë keqo, është kamata shumë e lartë. Po? Për asit dëshurija, unë e kam kamata shumë. A, kejt, ha? Au, shkoj tre fesh. Fyre, ndarëse më më. Ha, ndarëse, ha, ndarëse. Au, jo, jo. Oke, jam i qënë atë veti, Ali. Rikaj, qifti i Big Brother, bërë pushime në Maldive. Jo, e Maldive e nërë, kënë në shkollë Latin Amerikë. Bo, anë. Ati në... Ati në shkollë është Venezuela. Bo, anë. Ka një island kur Asaj, sen e të Karaibe. Bo, ishit Karaibe? Jo, Karaibe. Oke, bo, që të me shku? Se është ma mirë për mua, edhe unë kuptoj kej gjuhe, bra, unë e di që është me mësillë, bëdin. A, oke. Nuk jam si turist, jam si turist, amo... Po tu vjenë, Ana? Ha? Po tu vjenë, Ana? E, ta që të kamet, të dhe kamet. Vesh që ke kamet. Bro, shirëm, bro. Vesh zote dhe. E nëse jo... Nëse jo, shkon vetë. E, normal, si të ton jetë, që shumë shkët të mundë cilë. O, sa gjenë, na. E, ton vetë nuk e cilë të vetë, nësë që folën. Po me vetë e kom cilë. Qfardët. Nështë ai kom e... Qfardët të je, të je, kështu, fillimin, varimin, definicioni i playboy. Lekë të folët e. Nuk se vore më. Kjo është catch up. Jo, jo, mirë është. Po ti. Sa është ti? Mirë. Jo, mirë është, më nëse se ki raporte me çka ti era, po thon ti tani bëni pushtitë që më të pranë që nuk po do të ndalosh këto, po do të bëni ti të rësan. Se më të pranë që unë e lëv loko e sanë, po do të më nal. Po normal. A ne të? Ai ka gazu anë. Ai ka gazu anë. Sa shumë herë tash, më halo nuk jena kur gjoa. Jo, vetë vetë po shme gazu. Jo, jena të një tur halo. Me tut pak më tonë që është shansa, më me fos. Jo, më fol për çka as me çështë thoj me tut, a vetë. Jo, jo. Unë po do më nal, po do. Jo, be, unë po thon kështu figurativisht. Po të kuptoj amo familje. Ti bën çush bën çatush. Mi jep fshilla dashurie. Po. Unë. Ka thotë se unë jam playboy. Playboy. Playboy për shtatutët, po. Po, dhe. Po, dhe. Po, dhe. Për shtatutët anë janë, e s'ko faj. Lërë, mos më hafa arë. Mos më hafa arë. Lërë, dhe, lërë, dhe. Anë kërë pjanisë më bëgë që ti për Ljoli Mirë. Jo, jo, jo. Më jam Ljoli Mirë. Po, Ljoli Mirë, po. Nuk të më thënë. Jam Ljoli Mirë, amë barët me kanë jam. Sa playboy kemi këtu? Një, dë, tre, 4 kemi. Playboy. 3-4 kemi, pa. Madhë. Playboy. Êshtë shumë konkurencë madhe për cover magazin Big Brother, Playboy. E dësh. Nuk, ose të shmive, ose të miqit 4-ve. Me një fotosesion, një shumë zarën e vëndë. Po, mund të që fitu, pak më dash, po. Bro, kjo love që është real, ka me fitu. Ok. Besoj unë. Pa, do kom, të konfirmojnë që është real. Do shumë kom. Ha? A më në në imë, a më në në imë rana? Shqyrëm, bro. A të shështë i kam 50.000 pjata miljarë, është të shqyrë a më në në imë rana, jo. Big Brother, a më në në imë rana? Lutë. Po? Tam? O, që vëllat? A kime më të nësën të shëjo? Djan? Do të qojme për drekë pas taj? I ka me lo e. Mishi, është jashtë të shkryjë? Me lo e. I bje, kemi vetëm patatet me marrë nga këtu. Amo, që kena me votash? Kam pregadit një qka këmëra. O, dhe si, të dhe kush? Kam pregadit një qka, për që ato... Kam shill duj dirën, a vëdhe? Ja, zbësoj. Me qa... Me qa... Maqinën e... Për me lo. Po? Me qa to? Pjoll të... Si sa të konjot?